Glava është një fshat që ka 20 familie në total, në base maksimum 100 banor. Njëherë një kohë ka pat 400 familie, thot këtu, ka qenë një nga fshatrat më të mëdhenjtë të zonës, ka patur nga të gjitha industrit, ka patur spital, ka patur shkoll, ka patur maternitet, ka patur qerde, kopsht, nga të gjitha gjërat që mund të kishte njerëzimi. Sot për sot, Glava me këto 20 familie nuk mund të bëj shumë gjëra, rrugën vërtet nuk e kanë akoma të shtruar, do vinë, thonë, një ditë do vinë ajo rruga, se diku do vinë ajo rruga, edhe është për të ardhur fiks për atë rezortin, për kënaqësinë tënde shpirtërore dhe jo për të bërë karrierën e jetës tënde. Në dimër, rreth 3-4 herë bie borë këtu në Glavë, temperatura nuk është se është dhe aq e ftohtë qoftë në dimër, kurse në verë është shumë e freskët, rreth 1000 metra mbi nivelin e detit është, kështu që imagjinojeni pak a shumë vete temperatura minus, bie shumë shi dhe ka dhe mjegull zakonisht. Kur kam kaluar këtu para 5 vitesh, kishte një copë rrugë mjegull e gjitha, edhe mendoja se do të dilte ujku rrugës, isha i friksuar, po si do qofë zdia ku të veja, thash më mirë të eci për pare, se sa të kthehem në shtëpi të qaj, e them hëse dhe unë do mund të bëja atë udhëtimin, por se bëra asë njëherë, sepse më daloj frika. Këtu është busti i heroit të zonës, Tafil Buzit.